Me familjen Berisha po ndodh si me zakonin e strucit, që mendon se është fshehur duke futur vetëm kokën në rër, por është krejt i zbuluar. Kështu edhe Berishat, sa herë që mundohen të fshehin krimet e tyre duke denoncuar krimet e të tjerëve dhe konspirojnë masakret e veta, dhe sa herë që mundohen të fshehin vjedhje të bëra, ato u dalin sheshit. Bëhet fjalë për një tjetër vilë në zonën e vilës Kala të Shkëlqen Berishës, e cila është bërë publike tashmë, pashkase Zeni dhe babi i Zenit betohen dhe përbetohen se nuk është në pronësi të tyre, por që çuditërisht është shitur, bler, rishitur dhe ribler prej Zenit dhe miku të Zenit, vetëm me letra, tek noteret shoqe dhe shok të motrës së Zenit, sa herë që ai ka pasur siklete me gjyqe dhe hetime. Vila që është në pronësi apo në përdorim prej Zenit dhe Berishëve, qëndet në lundër dhe quhet Vila Turkut. Emërtes kjo lën padashi si adresë personale e vetë Shkëlqen Berishës në seancë gjyqësore të datës 9 qershor 2015, zhvilluar në gjykatën e apelit në Tiranë për konfliktin që ai ka pasur me deputetin socialist Tauland Balla. Pas asaj date, ai e ka korrigjuar gabimin dhe prej 3 vitesh Shkëlqeni nuk përdor më adresën Vila Turkut, me të cilën është prezantuar në gjyq, por publikon një adresë tjetër ku mund të qëndet. Ç'është kjo ndërtesë e quajtur Vila Turkut në Tiranë, që pas ka rezidencën private e zyrtare Shkëlqen Sali Berisha, djali ish kryetarit të Partisë Demokratike, ish presidentit të Republikës dhe ish kryeministrit të Shqipërisë, bashkërisht të përfolur, akuzuar zyrtarisht dhe të marrë në pyetje nga komisionet hetimore parlamentare për shumë afera korruptive me privatizimet dhe fondet publike. Çfarë sekretesh të Berishëve fsheh Vila Turkut, që Zeni e kalon vetëm një herë si adresë private? A mos vallë ka lidhje me koncesionin turk të Bakrit, që në emër të tyre e menaxhon kolegu gërdecar Fatmir Mediu? Mos vallë ka lidhje me biznesin në Kurum, që me vendim të Berishës kryeministër ju shitën, ose më sakt ju falën 4 hece? Apo mos vallë ka lidhje me ndonjë histori të përbashkët me Escobarin e drogës Met Kanani, të kapur në Turqi? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.